pa gru, me gru, pa gru, me gru, pa gru. Ome! Qa po po? Ashure? Ashure? Ashure thua? Po se janë pash këtë pra, gëzuar Bajramin. Edhe i qim. Qa thua? Urojt për feshta. Kure lam ne, ora 2 natës, 2 natës, ora 2 natës. Jepi uj patës, pata ngordi. 2 natës ora, që s'ka arte, kam 2 orë që presë tu. Pse, kure do t'je? Por në 2 natës ka komëro biki stacioni ato buzi. Gjanë gjinë, vetëm ne të dy. Se, me ty do më ardoa muna. Ta ka qefi, he? Ike në lere atë. Pak se kam bërë gjitha të punë ke shpia, edhe lek kam marrë ka... Kam marrë lek! Jo, shkema. Po pra, ti më premtove që do më gjesh një gru që tjetë gocë. Tjetë gocë, me fjallë. Avash, avash. Si avash? Jo, i fair. I ndeshëm të. Nuk kanë thëmë për gocë, kanë thëmë për gru. Në qatë duaj, e pizesh mua beti, ta një gjitha të punimet që kam bërë ke shpia jote, urdro faturën, një pëtik leket edhe s'kemi më punë bashkë. E qa kujtoj se më tremti me këtë faturën mua? Ti kujtoj se kom problem 2 milion lekun? Po unë 2 milion lek e i mora si morë në vitëre! O, budala, hajde! O, budala, po unë e kom rogën 180.000 lek mujë, o! Që, pa shpërblime? Pa shpërblime, se me shpërblime, shko 200, 300, 400, 500, 600, 900. Po, mërë, po, është! është ka? Po, në bona për ty, se vjen gjynaf për ty, se s'po martu është dotë, se unë s'kam lënë shok e shok që pa martu, mi që ko martu, po i kam shku dhe ndasëm. Mi që i kam shku ndasëm, po i kam hu dhe lek. Qa të bëja për ty e bu se më vje gjunop, se unë i kam gjona në vi për vetën time. Pun, po. Gru, po. Kalemoj, po. Dashnore, po. Dashnore me barë, po e po. Shka gjo, nuk ka problem, unë për ty e kisha. Zdo, zdo, adios. E, do iki, do iki, e, do iki, po qarë. Iki, po. Do ike? O, iki, po. Do iki. Iki, po. Do iki, po thëmë. Iki, po. Do iki, zdo iki. Do iki, zdo iki. Do iki, do iki. Do iki. Edhe lullja e kam me të fut me vla. Tre e më ka talë, do iki. Po, jo, jo. Ajku, nuk bëhet ashtu. Do iki? Zdo iki. Do iki? Zdo iki. Zdo iki, zdo iki me fjallë, zdo iki, shumë dakor. Dakor. Ta shi. Mërë këte se qkojnë është bukur, vërët të këtë. E ka mërë vesh se ti nuk po gjithë do të gru këto 50 vitet e foni. Aha, përse? Ti ke shkel. Kam shkel? Qa kam shkel? Mua betë është kjoja? Qa kam shkel? Ore, ke... Shkel? Kus ka shkel edhe? Qa ka shkel? Ore, ke shkel. Të kanë vërë ma gjimoj mani, nuk gjenë femër anë mbani. Kushe këndon të këndënë? Shpat ke qapi. A i e ka, shpat ka atë. Êshtë ala me cunja ju. Ore, ka shpat ka, në kasapi. Ja, la, di tjeshe, ja. Dakor, të si është kjo puna e magjiz? Ty të kanë bo magji që të mos martohesh kur. Dhe ne të sot do të bëj magji që ti të martohesh. Po si, do bësh magji që të meqish ma... që të meqish ma... Magji në dhe? Magji në fjallë, magji me magji? Se plumbi me plumb deli dhe... Po si të dhe bëj? Qo? Cvisho. Si cvisho me? Cvisho. Këtu e? Këtu dhe? Jo, nuk cvisho më këtu. Se? Jo, si të cvisho më këtu? Qo ke turp nga une? Jo, në rrug do të cvisho më una. Apo ke turp nga këta? Shih, bjullën si gjithë, shih, ja. Jo, nuk gjvishëm unë, jo. Gjvishëm për të teme. Nuk gjvishëm e, se të që ka më gjikë që u... Gjvishëm për të teme!
Tashi, ky je ti. Ky jam una? Edhe. Po ky qeka shtrir këtu. Tashi. Që si e njofi, gjithë e njofi. Tashi do më duhet qiklesh nga trup. Qa leshe dhe? Ke flokët e tuja. Leshe dhe? Leshe dhe? Leshe, jo, se jam qedhu ta një dhe nuk i e që do leshte e kokës dhe. Po mirë, hapi qik mishën. Pak fare, për pak fare, pak fare. Ash, ja, qik tu, këtu. Ajde këtu. Se ku kisha... Qa kërgonë? Se ku kisha i gjimë. Nise. Qëtësi. Për që ndrojë të shi. Lej fare. Shtrig o shtrig, moj shtrig katnare, i që ma gjinë se i lequnin beqare. Doli. Kush me? Doli apo zdoli? Se mora veç... Hajtë të provojmë dhe jërë. Po përci se zdoli, la. Dolore. Shtrig, moj shtrig. Moj shtriga beqaris. Iqa beqarin, se na ljujte men të shpis. Bodel gjë. Ta shi u kujtova si është të buri dhe. Ta shi u kujtova. E një gjë. Shtrik, moj shtrik. Jam i zoti i punës. Iqa beqarin se ja sole majt hunës. Largohu nga këtë trup. Se i erdi ora. Lërë të gjëj gru se i mori flak dora. E kap! Ha! Hid! Hid! Jo se jemi martum, jemi martum! Kusht do nga ju me ngjit bëqar? Edhe kjo kërmi sukses, jati të pëqëllimit, e o që pa gjithë të kishën bërë. Po ti pëse përnë si po... Si polit. Jo, si poli Big Brotherit, pëse përnë kështu ti? Ku të gjërë, si ndjesht ashi? Ndjemë si kur... Sigur jam më i dobët, jam bërë më pe... E deras? Jo. Më pesimist jam bërë. Që? Po, ku t'i gjonë? Gjë këtu, mos e vrit menjen. Ka mund zgjidhjen për ty. Të gjash gëlla. Pije. Të gjash gëlla. Top energy. Top channel. Top energy. Top energy. Që të bënë kjo? Po ja, për shembull, je 34 vjeçë? 39. 30, ashtu jam, 30 po, po. Pije këtë dhe flasim, lale. Po pëse? Po pije.
I ka pi dhe ti në injeksua, e dhe ti si jam bërë, ti si jam bërë.